Kosova dhe Mali i Zi kanë nënshkruar një marrëveshje për shërbimet ajrore, që mundëson reduktimin e kohës së udhëtimeve dhe synon të ulçmimet e biletave për udhëtarët. Nënshkrimi kësaj marrëveshje u bë gjatë vizitës në Kosovë të kryeministrit të Malit të Zi Dritana Bazovic. Të dy kryeministrat dolën në një komunikim për mediat, kur t'i u shpresë se marrëveshja mundëson që korridorët ekzistuese ajrore mes Kosovës dhe Malit të Zi, që deri më tani janë shfrytzuar për fluturime ushtarake të NATO-s, të përdoren dhe për aviacionin civil. Marrëveshja që nënshkruam sot ofron mundësi të reja të zhvillimit të aviacionit civil, mundëson shkurtimin e rrugëve ajrore e të kohës fluturimit për 15 minuta. Një kompani ajrore që ka fluturuar 4 herë në ditë, me këtë marrëveshje lehtësisht mund të ashtoj edhe një fluturim. Pastaj zvoglon emetimin e gazrave të dëmshme, si dhe ul kostën e fluturimeve të cilat ndikojnë në çmim të biletave për udhëtarët. Abazovic u shpreh se kjo marrëveshje përmirëson atmosferën rajonale. Ideja jonë ishte me kriju një akses shumë më të lehtë për qytetarët e dy vendeve. Nëse krijojmë një mobilitet, një akses më të lehtë, atëherë edhe shkëmbimi, edhe marrëdhënieve, edhe popullit, edhe bizniseve ka me qenë shumë më intensiv dhe kjo ka me kriju një atmosferë shumë më të mirë rajonale. Gjatë konferencës së përbashkët për mediat, Abazovic tha se shteti i tij do të përkrah Kosovën në aplikimet për anëdërsim në organizata dhe mekanizma ndërkombëtar dhe theksoi se pavarësisht se ka patur disa procese politike në shtetin e tij, politika zyrtare e Malit të Zi, Karshi Kosovës, nuk do të ndryshojë.